Pra paskena e fatit, e ka tituluar Herjon Mustafaraj komedin muzikore me një aktor në sken. Ky është Xhafati, një teknik pianosh në moshë të thyer, me origjinë shqiptari vendosur në prapaskenat e një teatri në Broadway të New Yorkut, për të akorduar pianon që ndodhet në dhomën e zhveshjes së një artisti me fam botërore, që e zgjon pasionet e tij të vjetra. Një karakter i skicuar dhe interpretuar nga vet Mustafaraj, që nëpërmjet sendeve personale që ndodhen në dhomën e artistit, shfaq talentin e tij të fshehtë për të sjellë një mesazh. Ideja është që nuk ka një dështak që provon, domethënë një njerëz që gjithmonë ka diçka në mendje, po provove, nuk quhet dështak. E dim që 99% të herëve njeriu si ecën ajo që do të bëj, po prapë duhet ngulmosh. Pas suksesit për shqiptarët në New York me një shfaqje që sjell dy realitete të ndryshme, ato të Shqipërisë dhe Amerikës, Mustafaraj po mendon të çojë edhe më tej këtë komedi. Ato po mendoj si pikë synimi është që ta shfaqë edhe nëpër salla të tjera ku ka komunitete shqiptare. Për shembull në Amerikë, në Angli, në Kanada ku shqiptarët flasin gjuhën angleze. Pra pas skena e fatit vjen me regji të Endri Çelës dhe skenografi të Bledar Gërcalliut prej 8 nëntorit në teatrin kombëtar eksperimental Spa i Vogli.